peshën më të madhe të importeve në Shqipëri e zë Kina, duke pësuar një rritje të konsiderueshme në 7 muajt e parë të 2023-it, por duke ju referuar të dhënave nga Instituti Statistikave. Kina ka arritur në 34.5%, ndërsa e dyta është Zvicra, me 79.5% dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës me 45.6%, ndërsa duke krahasuar me korrikun e vitit 2022, përsëri Kina ka pësuar rritjen më të madhe të importeve duke arritur në 10.1%, e vijuar së dyti me Gjermaninë me 6.5% dhe në vend të tretë Shtetet e Bashkuara të Amerikës me 28.2%. Por cilat janë mallrat dhe shërbimet që kanë kontribuar në këtë rritje dhe çfarë importohet më së shumti? Të njëjta të dhëna nga Instituti i Statistikave raportojnë se nga Kina importohet më shumë makineri, pajisje dhe pjesë ndërtimi nga ku shifrat arrin në 28.713 lekëve në korrikun e këtij viti nga 19.283 lekë që ishte korrikun e kaluar. Grupi tekstileve dhe këpucëve arrin në shifrën e rreth 7 milion lekëve dhe grupi i tretë janë materialet e ndërtimit dhe metalet, ku në korrikun e këtij viti arrin shifrën e 7.525 lekëve, nga ku korrikun e kaluar kanë arritur në vlerën e 4.667 lekëve, por parë në vlerë totale në periudhën janar-korrik 2022 nga Kina janë importuar 40.593 lekë, ndërsa në të njëjtën periudhë të këtij viti ka arritur në shifrën e 54.593 lekë.